Në një nga ato mbrëmje të qeta brenda shtëpisë, obori ishte pothuajse i boshatisur dhe dritat e buta krijonin një atmosferë të qetë. Në një cep ishin ulur pranë njëri tjetrit Brikena dhe Mateo, duke shijuar një moment të rrallë qetësie vetëm për vete. Ata po flisnin ngadalë, herë me zë të ulët e herë duke qeshur me ndonjë batudh. Një bisedë e bukur dhe e veçantë. Mateo dukej shumë i qetë. Ai filloi ta ngacmonte me shaka, duke e bërë Brikenën të shpërthente sërish në të qeshura. Ata folën për ditët brenda shtëpisë dhe se si çdo gjë dukej më e thjeshtë kur gjenin pak qetësi larg të tjerëve. Në një çast, biseda u bë pak më e heshtur. Të dy po shikonin përpara, në atë pauzë që ndodh kur njerëzit ndihen rehat. Brikena u kthye nga Mateo dhe me një ton të ngrohtë tha: "Je shumë i mirë ta ha zemrën." Mateo buzëqeshi menjëherë. Ishte një shenjë që mes tyre po krijohej një lidhje më e ngrohtë dhe më e sinqertë. Një moment i vogël dhe disa të qeshura mjaftuan për të hapur një kapitull më të ngrohtë në marrëvënien e tyre.